Përshëndetje. Po ju flasim për lulet, siç edhe duket, tema për cilën ne do diskutojmë dhe në mënyrë shumë praktike duke ju atreguar në veprime si mirë mbahen orkidezë. Ndoshta juve ju duket gjithmonë shumë e vështirë dhe kur na drejtoheni neve se çfarë ri ka ndodhur orkideve tuaj, gjithmonë më thoni janë tharë dhe më vjen një orkidesi kjo. Me shqetësimin që orkideja është tharë, në fakt orkideja duket mirë e bukur dhe shumë e gjallë, por ka nevojë që ju ende ta mirëmbani. Dhe jo ta mirëmbani vetëm në momentet kur e shihni plot me lule dhe kaq vitale dhe kaq tërheqëse. Pra orkideja juaj nuk dorëzohet pasi mbaron lulet. Dhe ju mos e lini atë pa e mirëmbajtur. Unë do ju tregoj për gjitha mënyrat se si duhet t'i shërbejmë. Do t'ju tregoj fillimisht për ndërrimin e një orkideje me mbushjen e një vazoje, të cilën e kemi ja dhe vazoja bosh dhe mbushja e saj, që janë ashklat e drurit. Pra ju duhet të dini që orkidet kanë lindur nga një pyll në rënjët e pishave dhe aty ato janë ushqyer. Dhe janë bim aq të forta pikërisht sepse rënja e tyre zhvillohet dhe merr jetë nga jeta e një druri. Pra jo direkt nga toka siç ndodh në rënjëzimin e çdo lloj bime tjetër. E kemi nxjerr nga një vazo tjetër më të vogël dhe do t'ju tregojmë se si do ta mbjellim këtu. Disa rënj të orkidesë që quhen rënj ajrore, patjetër që rrin jashtë, siç janë këto këtu. Asnjë mos mendoni që duke pasur rënjët në sipërfaqe, orkideja po vuan edhe duhet t'ja ufusim brenda. Edhe këtu ka disa rënj ajrore. Atëherë do ta mbushim në mënyrë të tillë që kjo të rri sa më ngushtë. Vazot e orkideve zgjidhen të jenë transparente, se nëpërmjet transparencës së tyre përthitet edhe drita. Gjëja e dytë që do ju tregojmë pas mbjelljes është procesi i itjes. Pra siç e shikoni, rënjët janë mbuluar nga ashklet, duhet të ngjishet pak mirë që këto edhe të mos dalin gjatë ujitjes. Okej, këto do t'a vëmë për të ujitur. Dhe forma që ne e bëjmë ujitjen është me banjo mari, pra një mbulim total i rënjëve i vazos orkides me ujë. Deri këtu është okej, uji do të depërtoj dhe do të marri deri te rënja e sipërme. Lihet në këtë formë për të paktën 30 minuta. Nuk është asgjë nëse ju e haruat më gjatë dhe e latë rreth një orë. Por për te kësaj kohe, duhet të kullohet uji dhe jo të rrinë në një vazo të përhershme me uji. Dhe pastaj përsëritet çdo 3-4 ditë, në stin të caktuara si që janë ato me shumë nxehtësi ku avullimi ndodh më shpesh dhe nuk ka avullim ajri. Për të marrë atë lagështinë e munguar nga ajri, ne sprucojmë gjethet. Po të shikojmë pak të orkiden këtu, kjo të regon rënjët në ngjyrë shumë të errët, që është jeshile shumë errët, dhe mbushja e saj, ato ashklat, janë të errëta në ngjyrën kafe. Kjo të regon që kjo është shumë e ujitur, ose po themi pas i ka pirë ujë dhe do shumë ditë ende, që ta avulloj këtë ujë. Dhe një orkidet që kërkon ujë në këtë moment dhe është kjo këtu, për të kuptuar ju diferencën. Vjen dhe hapet në ngjyrën e një të gjelë vërtet të letë mente, dhe vjen e hapet edhe në ngjyrën më të letë kafe pjesa e mbushjes. Pra kjo kërkon të pi në këtë moment. Një veprim tjetër që do ju tregoja është krasitja e orkideve. Ndodhë kur ato kanë mbaruar, pra kjo kërceli këtu është për të krasitur. Edhe këtu ne i krasisim të gjitha, i lëm 3-4 syte dhe pastaj krasiten pak më sipër këtyre 3-4 syteve. Duhet keni parasysh përdorimin e një gërshëre e cila një eci gërshër krasitjeje dhe nuk e shtyp atë kërcel dhe e rëndësishme të dizinfektohet. Pra kërcili ka damar, pra ndaj edhe mund të marri, ja, mund t'i lëm të sythin këtu dhe e heqim. Të shkopat janë gjithmonë për të mbështetur në faza lulëzimi, mund t'ja hishni për momentin, po mund t'ja ruani për t'ja vëmë për sëri kur të lulëzojnë, sepse orkideja nëse nuk do t'ket këto mbështetës,
në naturalitetin e vet shkon dhe I varë për poshtë këto lula. Në fund, do t'ju them këshillat më bazike që ju duhet të mbani mend duke ju arenditur në bazë të dritës, ujitjes, edhe të mirëmbajtjes me rrethanat e ajrit që tham të freskët jo shumë të ngrohtë. Po ju flas për dritën pak më gjatë, duhet të vendosen në dritë të fshehtë, jo diell direkt si ai që është në ballkone, por pranë parvazave të dritares patjetër, në kuptimin që të mos pretendoni që ndriçohen nga një dritë dhome. Drita ato I bën që të lulëzojnë, pra nëse ju do t'i mbani pa dritë, do të ishin kështu, kohë të gjatë pa lule. Dhe lulëzimi I tyre ndodh në një cikël të gjatë, nga momenti që ato fillojnë me donxhet e para deri në momentin që mbarojnë lulen e fundit, shkon një 6 muaj lulëzim. Pra është lulëzim shumë I gjatë. Pjesa e ujitjes që mos të harroni është ky cikli që ju duhet të keni parasysh jo më pak se 3 ditë. Dhe jo më shumë se sa 5 ditë për t'i kontrolluar. Nëse juve e shihni që ato kanë ujë dhe ju atregon ajo ngjyra e rrënjëve që tham, mos I hidhni edhe pak, pritini dhe kontrollojeni sërish. Një ujë tepër do I dëmtonte ashtu si mungesa e ujit, kujdes. Dhe mos I mbani në vende që janë pa lagështi, pra vende shumë të thata, ashtu si dhe jo në vende ku ju e dini që lagështia është e tepër dhe akumulon në gjethe, dhe kjo I kthen në kalbuzim. Kaq për orkidet. Do të shihemi sërish për bimë të tjera, ju faleminderit për vëmendjen.